apo me një zhgënjim nga ajo çfarë pritej nga premtimet dhe nga të thënat e dy viteve më parë. Atëherë po fillojmë me 14 shkurtin. 14 shkurti është një sukses dhe një fitore e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Nëse i referohemi asaj që ka ndodhur para 14 shkurtit, ne të gjithë kemi qenë dëshmitar se si është tentuar që të transformohet vullneti i qytetarëve të Republikës së Kosovës në qeverisjen Kurtine nëpërmjet disa le të themi kështu veprimeve politike, kurse 14 shkurti e ka dhënë këtë mesazhin përfundimtar se qytetarët e këtij vendi duan të qeverisen nga lëvizja vetë vendosje dhe i kanë dhënë 51% mbështetje planit ton, alternativës ton qeverisëse. Ky pra është fillimi i një dy vjetëshi i cili konkretizohet me shumë veprime dhe me shumë suksese në të gjitha dikasteret për të cilat sigurisht do të diskutojmë më vonë. Ajo që ka mendoj se është rëndësishme të cikët, nëse duam të flasim për përshtypjen e këtij dy vjeçari është se ne vetëm duhet të shohim veprimet konkrete të cilat janë ndërmarrë nga qeveria e Republikës së Kosovës në dikasteret e ndryshme dhe do ta kemi të qartë se kjo qeverisje për këto dy vite gjithçka që ka bërë është i është përgjigjur situatave të cilat për të qenë shumë të sinqert nuk kanë qenë të lehta, duke filluar nga ballafaqimi me pandeminë, ballafaqimi me krizën energjetike, ballafaqimi me inflacionin, mirëpo vazhdimisht ka qenë pranë qytetarëve të Republikës së Kosovës duke realizuar edhe objektivat e planit tonë të programit, mirëpo dhe duke u përgjigjur situatave dhe vështirësive konkrete të cilat kanë dalë, jo thjesht si pasojë politikave tona të brendshme, por si pasojë ngjarjeve të cilat i kanë ndikuar mbar globin. Kam një pyetje, sepse deri më tani folëm për sukseset edhe për këtë dy vjeçarin, se si gjithka ka shkuar mirë me subjektin tuaj politik, unë po ju pyes vetëm sinqerisht, të më jepni përgjigje. A ndjeni zgënjur për këto dy vjet diçka nga qeverisja, nga ndonjë element, nga ndonjë segment, nga ndonjë veprim që ka ndodhur në dy vite? Kjo është shumë e rëndësishme për shikuesin ta di për sa objektiv jemi. Dhe sa objektivisht po flasim, Zonja Feza? E para unë fola sinqerisht edhe pjesën e parë, kështu që sigurisht që të gjitha ato që i thash janë të sinqerta, i mendoj dhe mendoj se mund të dëshmohen edhe nëpërmjet vendimeve konkrete të cilat shohim. Objektiviteti shpesh shihet edhe për elementet negative, kur shihem për shembull pozitivi është kjo, negativi është kjo. A ka diçka negative? Absolutisht po, unë mendoj që objektiviteti është interpretim i rrethanave ashtu si që janë, dhe në këtë situatë, unë po them se nëse i analizojmë vendimet dhe veprimet konkrete të qeverisë së Republikës së Kosovës, do ta shohim se kemi pasur sukses të dukshëm në të gjitha dikasteret. Në të gjitha dikasteret. Pra ndonjë zhgënim s'ka as për juve, zonja Kryeziu? Jo, unë mendoj që zhgënimi ka qenë i madh, prandaj dhe pritshmëritë kanë qenë shumë të mëdha. Jo, kam fjalën për të këta dy vite. Po jo vetëm po e ndërlidhim me atë që po. Ministria Shëndetësisë